Do e kërkoj te vllai i madh tek. 16, 16 kena qenë. Kush? Pse jeni dy? A ka njëri tjetër më? Do ishte epike. Do ishte epike. Tën tën. O Alessio! Po pra, si pra. Po pra. Po pra. Po pra. Po pra. Kujdes çoku. Hajde se erdhi lideri i jashtëm, hajde lideri i jashtëm, ta kena rujtë edhe vendin. Jo, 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 jo. S'ka shans. Alessio, hajde. Nuk do lider ti Alessio. Se ka ndru asnjëherë. Se ka ndru, po. Nuk do lider ti Alessio. Problem. Nuk do lider. Problem. Pse rrim shtetas? Lexoj o mirë. Zarfi po. Je pra, qetësohet? Situata? Jena gati? Mateo, pasi banorët votuar me shumicë votash për ty, vllai i madh të jep mundësinë që sonte të dalësh për pak çaste nga shtëpia, i monitoruar gjatë gjithë kohës nga kamerat për të dhënë një intervistë live. Në mbrëmje ti do jesh i ftuar në premierën e sezonit të ri të Goca dhe Gra. Vëllai i madh Pusho. Vllai i madh do të njoft Mbyllë gojën se është zarfi, pis. Edhe ti, mbyllë gojën. Po pra, jo, ti që lexon zarfin duhet të kundërshtosh këto që po flasin mbi ty. Po e them unë, Ti jo pari ti. pra duhet të vesh Po e rregull. them unë. Tash i Mateo, vazhdo. le ta mbaroj. Ma le ta Po them. unë. s'fole ti do flas unë, vazhdo. Jo, ti s'ke pse flet. Do flas. Mateo, flas unë. le ta mbaroj. Flas unë. Respektoni zarfin. Vllai i madh do të njoftoj se kur do të bëhesh gati. Intervistën tënde do të kenë mundësinë ta ndjekin edhe banorët. Super. Yes! Edhe mirë, edhe zarfin ti po. Edhe Të zarfin.